Stola të dëmtuar, pllaka të hequra dhe mbeturina të hedhura kudo. Kjo është pamja që të ofrohet ndërsa lëviz në pedonalen e molës pranë urës së vjetër të Bunës. Gjendja në të cilën ndodhet shëtitorja e molës tregon se mirëmbajtja mungon prej kohësh në këtë zonë. Dhjetra stola në pedonale janë dëmtuar, ndërsa pllakat janë thyrë apo edhe hequr fare në pjesën më të madhe të saj. Përballë një situatë të tillë, qytetarët Shkodranë shprehen të jetë shqetësuar, pasi pjesën më të madhe të kohës e kalojnë në pedonalen e molës. Ora ditë pas dite. Unë jam 80 vjeçar, edhe moj mëm si gaken, dikur, që kam panë po të tekun, për i këtë vëndë i të, sa të shtërë mizerabil, këtë vëndë, në krasim me periudën e monarkisë, stolat janë ma të qilë shkodër i të, stolat bukur kanë vu të teatri, kanë vu edhe të ata dy shatrivane që të shi kanë këthyrë, nuk janë ma shatrivane. Janë dëmtuve, janë kanë nevoj mori pare u, po populli dëmëtën, pa tjetër, regullësat dur se keqë barë si të vazhdojnë punë dhe kia dhe fejme të kia. E për shumë plakët këtu që në heqë, të do të shikojnë bashkete e regullojnë. Qytetarët thonë se institucionet përgjegjëse se duhet të investojnë në këtë zonë, ndërsa duhet marrin masa edhe ndaj personave të pa përgjegjshëm që dëmtojnë investimet publike. Po pa tjetër, si këtë që ka kënë dalë i maj bukën shu dhe pazari vjetërës, a dashtë të restauru, jam u rënu, që se ka restauru korqa pazarin, i vetëm shkodra e shduku komplet. Pa do të investojnë, pa dhe me investim se ato me kashtë të zvanë, me investim, vehen hekura, vehen pajisjet që duhen për pedonalen. Janë personet veçanë që i prishin, se nuk janë gjithë njerëzit që e kanë këtë edukatë, pa që i që duhet me shkojnë, e që e prish dhe të përgjigjit, dhe gjithë popullin nuk është i panëgjeshëm. Me të rinë që hidhen poshtë, alginat poshtë pedonales, duhet me shkojnë, kur duhet me shkojnë, gjithë ata dyqane që i kanë përballë. Ata që i hedhen, ata duhet i pasojnë. Shpaj ka popullit në gjënë e qëpësirët, s'ka në të vjene e betë në e qëpësirët. Pedonalja e molës pranurë së vjetër të Bunës mbetet ndër zonat më të preferuara nga qytetarët Shkodranë, sidomos në stinën e verës për shkak të bukurive natyrore dhe ajrit të pastër që të ofronë. Nda investimi në këtë zonë shteti i domosdoshëm, pasi gjëndja në të cilën ka degraduar lë shumë për të dëshiruar.